Ish presidenti Nishani nuk përmbahet, del me akuzat të forta ndaj Ramës. Ish presidenti Republikës Bujar Nishani është shprehur në Facebook se në krye të vendit është një gangster ordiner. Nishani shprehet se administrimi situatës së koronavirusit nga ana e qeverisë ka qenë një dështim total, ndërsa ka shtuar se kjo qeverisje vijon të vjedh shqiptarët me anë të PPP-ve të famshme tashmë. Postimi i ish presidentit Bujar Nishani. Shqipëria po qeveriset nga një sekt anarkisto që përpiqen ta kthejnë pushtetin e tyre në një regjim imponues dhe në krye të kësaj qeverisje nga një gangster ordiner. Mjekët profesionist dhe me dinjitet të vendit po paraqesin tashmë fakte dhe prova mjekësore se koronavirusi ka qenë prezent në Shqipëri që në muajin janar 2020. Kjo është krejt logjike, duke patur parasysh faktorët e qarkullimit dhe përhapjes së këtij virusi si dhe simptomat e shfaqjes së tij. Shqipëria ka qenë destinacioni përditshëm i një fluksi të madh hyrje-dalje me veriun e Italisë, dhe fakti që muajt janar shkurt janë piku i gripit sezonal i ngjashëm simptomatikisht me virusin COVID-19, bindin shumë qytetarë sot për arsyet e simptomave të forta gripale që kanë kaluar në atë periudhë. Ajo që kishte detyrën e monitorimit, analizimit dhe vlerësimit të kësaj situate ishte qeveria e këtij vendi. Paaftësia dhe papërgjegjshmëria e një qeverie rumpalle jo vetëm që dështoi totalisht në identifikimin e kësaj situate, por me mosveprimin e asaj në mbrojtje të jetës dhe shëndetit të popullit, ka kryer një krim të rëndë. Për të fshehur këtë dështim e këtë krim, gangsteri me pushtet absolut e futi vendin dhe popullin në një situatë psikologjike terrori dhe jetesën familjare, biznesin dhe ekonominë e vendit në një regjim ekstrem dhe kolapsi. Nga njëra anë mbulonte paftësinë dhe krimin që u kishte shkaktuar shqiptarëve dhe nga ana tjetër zaptoi gjithë hapësirën publike për politikë personale moniste. Nga njëra anë shtypte e denigronte jetën personale të çdo qytetari dhe nga ana tjetër vithte dhe grabiste pa pushim pasuritë e vendit dhe xhepat e shqiptarëve. Deklaratat makabre të kreut të qeverisë dhe protagonizmi i disa mjekëve militant asgjësuan totalisht funksionimin normal të mekanizmave të shtetit dhe mendimi racional e shkencor të mjekëve specialistë të vërtet. Aktet dhe urdhresat antikushtetuese antiligjore dhunuan prej muajsh jo thjesht liritë dhe të drejtat e qytetarëve, jo vetëm që tentuan kthimin në kavje eksperimentale të shqiptarëve, por ishin mbulesa e përkryer e hajdutërisë masive të asaj pak pasurie të këtij vendi të vogël dhe njerëzve të varfër.